Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani është pritur me ceremonizë zyrtare nga guvernatore e joas, Kim Reynolds. Presidenti Osmani theksoj se Kosova nuk ka ala mike më të mirë se shtetet e bashkuarat Amerikës, me të cilën si basajnë da invlerat e njëta të demokracisë, të drejtave të njeriu dhe bashkëpunimit ndërkomtar. Në, në një adresim para të pranishmëve, Osmani tha se nënshkrimi nshkrimi komë pari programit të partneriteti shtetëror të joas, përbën një element të lëpsor të mardhoneve strategjike me shtetet e bashkuarat. Mëtej, presidenti Osmani shtroj nevojnë e ndimë substanciale, ekonomike dhe programet e zhvillimi të inicuara nga shtetet e bashkuara për të mbështetu rritjen dhe stabilitetin ekonomik të Kosovës. Në takime, guvernatorin Reynolds u diskutuar për shkëmbime të mëtejsh studentore, bursa dhe bashkëpunime akademike në dërmjet universitetetve të Kosovës dhe Joas, duke përfshirë shkëmbimin në fakultete, projekteve të përbash të kërkimore dhe iniciativave për ngritjen e kapacitetetve në arsim.